Partia Demokratike, e cilëson Komisionin e Timor për shkarkimin e dy antarëve të Këshillit Lartë Drejtësisë si antikushtetues, antiligjor dhe një përpjekje e qartë për të kapur politikisht institucionet e sistemit drejtësisë. Gjyqi politik i stilit komunist që ju rezervua antarëve të Këshillit Lartë Drejtësisë në sallën e kuvendit nga Edi Rama është një goditje e rëndë që i bëhet frymës konsensusit dhe gjithë përfshirjes së tryezës si 6 tetorit të këtij viti të organizuar nga Presidenti i Republikës në praninë të faktorit politik, por dhe të gjithë partnerëve tan dhe ekspertëve ndërkombëtar. Është një goditje që i bëhet reformës që duhet nisë në drejtësi këtë vjeshtë. Për sa i përket ruajtjes pavarësisë sistemit, gjithë përfshirjes dhe konsensit me të cilin është e lidhur jetëgjatësia e të gjitha reformave. Një goditje që i bëhet kushtetutës duke kërkuar ndërprerjen e mandateve kushtetuese në një institucion të pavarur. Partia Demokratike i bën thirrje dhe i kërkon publikisht të gjithë faktorët ndërkombëtar dhe në veçanti partnerëve ndërkombëtar që asistojnë reformën në drejtësi të monitorojnë procesin dhe të shprehin hapur qëndrimet e tyre në favor të parimeve europiane.